E, një poezi për Artemisën nga Dafina Lira Mucka. Um, janë shkru, shkruar me dhjetra poezi nga poetë të ndryshëm. Janë kushtuar Artemisës poezi. E, zakonisht nuk i lexoj poezitë shumë rrallë. Um, poezitë janë shumë të bukura dhe duhet t'i lexoj normalisht, ashtu siç lexoj dhe poezitë e tjera, por thjesht duke menduar se mos duket pak egoiste. Gjithsesi ja, po lexoj këtë poezi më shumë për mesazhin që përcjell sesa kujt i kushtohet. Unë e shoh Artemisën si një person tjetër, jo si personi që jam vetë. Edhe për mua është si një person që nuk kam lidhje. Atëherë, sa njerëz të bukur Zoti na ka sjellë. Kur i kemi pranë, jeta bëhet diell. Edhe pse virtual, njoha një shpirt dritë. Kur zë reciton, harron edhe mërzitë. Artemis ka emrin, arti shkon pranë. Kjo më e bukur artiste poezinë mban gjallë. Këta njerëz do jeta, të bukur, të qeshur. Mjaft jemi lodhur nga njerëz që i gërryen urrejtja. Miq me të gjithë, shpirti s'njeh urrejtje. Një miqësi e hapur nuk mbjell kurrë të keqe. Kjo është Artemis Prifti, kështu e njoh unë, miqësi të tilla mos u zbehshin kurrë. Dafina Lira Mucka, faleminderit shumë poete.